Gjindi në Shisha. Një herë një kohë, në periferi të një pylli të madhe të dëndur, jetonte një druvar me djalin e tij. Ata ishin të varfër, por shumë të lumtur. Supa që bën ti me bizele dhe me buk, baba, është më e mira në botë. Mirë tani, shtriu në shtratë. E di që nesër do dalin rezultatet, Frenku mendon se do jetë i pari. E di, Frenku thot se... Eja, flita nisem, u bëvon. Frenku ishte miku i ngushtë i Semit dhe ata e donin shumë njëri tjetrin. Dhe sot, Frenku ishte më i lumtur se zakonisht. Hej, Sem! Eja, Gjaxhi Gjoni do lumturohet kur të marrë vesh ti ke dali pari klasës. Po, e di, babi vërtet do lumturohet shumë. Atëherë, për çfarë po hutohesh? Shiko pak këtë gurë. Nuk është sa mund të qesh çdo ditë të tillë kaq perfekt rrëmbullakosur. Shikoje pak. I pari që mbrin në kasollë fiton. Kjo nuk është as pak e drejtë. Hej, o pra, trajneri ngadalt. Gjaxhi Gjoni, a e dini se çfarë ka ndodhur sot? Si është puna, Frek? Qetso. Mund të ulesh pak në fillim? Gjaxhi Gjon, rezultatet dolën sot dhe Semi ka dal i pari i klasës. Vërtet? Ah, djali im, jam shumë krenar për ty. Faleminderit, ba. Gjaxha, madje ata po mendojnë që ta kalojnë Gjonin dy klasë më lart vitin tjetër. Gjaxha, Semi do të bëhet mjek shumë shpejt. Baba, çfarë ke? Ju të dy mendoj duhet jeni shumë të rritur. Kam ruajtur pak ushqim për ju. Shkoni, është mbi tryes. Gjaxhi Gjon, çfarë ke? Na i thuaj, ba, të lutem. Birë më vjen shumë keq. Por unë nuk mund t'a paguaj më shkollën. O, ba. Unë me zi mund të kursej para për ushqim dhe roba. Të dërgoj ty në shkollë, jo e kam të pamundur. Mund t'i them papi tim, ndoshta? Rofsh, Frank, por jo. E ti çfarë? Unë mund të ndihmoj ty për të çarë drut në pyll. Mund të presje më shumë drut së bashku, që do të thot që ne mund të fitoj më shumë para dhe së shpejti do të kemi parat për shkollën time. Ti do çash drut? E pse jo, kur papi mundet? Por... Unë po përpiqem të bëj maksimumin tim. Në fakt, unë i mësoj shumë shpejt gjërat. Ashtu si që mësoj në shkollë, do e mësoj edhe si të pres drurin. Dhe do e ndihmoj babin që të fitoj parat mjaftueshme për mua që të kthehem në shkollë. Jo, Frank, të presësh dru është e vështirë. Pastaj, unë kam vetëm një sopat. Ne kemi dy sopata në shtëpi. Do t'i them babit ju aja borsh një. Dhe pastaj, Sem, unë të tregoj çdo gjë që ne mësojmë në shkollë, kur të kthehesh, ti do i ka për shpejt. Po, rosh, Frank, ti e miku më i mirë. Ne do bëjmë të pa mundërën, po si e sopat. Ditën tjetër, Semi u largua me të ati në pyll për të prerë dru dhe punoj shumë deri në mezditë. Gjithmon kërko për të prerë pemot që janë më të vjetrat, birim. Dhe duhet të bëjmë çmos që të mos presim pemot e mira. Më kuptove, birë? Po, papa. Në shkollë kemi mësuar se edhe pemët kanë jetë, kështu që ne nuk duhet i dëmtojmë. Birim, ti dëshiroj të bëshe doktor, dërsa tani e duke prerë dru. Unë të kërkoj ndjes. O, baba, nuk e pse flet ashtu. Duhet të bëj maksimumin për të jetuar. Ne duja dalim së bashku. Baba, unë do të bëhem mjek, edhe do i ndihmoj njerëzit. Kur të rritem unë, ti nuk do kesh fare nevojë të punosh. Ho, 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 po nëse nuk punoj, çfarë do bëj gjithë ditën unë? Të dua shumë, birë. Tani, Eja, le të pushoj pak, edhe të ham drekën. Eja, ulu, le të ham drekën. Shiko, baba, sa zog i bukur! Drekën, Sem, kthehu! Nuk vënojnë, babi! Ki kujdes! Fëmijët!
pse mi e ndoqi zogun deri në thellësi të pyllit. Oh, ku jam kështu? Do jem larguar shumë. Duhet të kthehem. Babi duhet jetë duke më pritur. Ndim, ndim. Po ku je futur? Këtu poshtë, në nënshkurrë. Po vi. Këtu, këtu, këtu. Më nxirë të lutem, më nxirë të lutem, më nxirë, më ndimo. I gjori ti, sigurisht që do të ndimoj. Kush je ti? Çfarë je ti? Unë jam një qim që qëndroj mbyllur prej 500 vitësh. Sot ti më çlirove, kështu që meriton një çmim. Një çmim? Pikërisht, një çmim. Kisha thënë se do e frisja personin që do më rinte të lirë. Pse? Kjo është mënyra e falënderimit? E po, nëse je i zgjuar, edhe i mençur, shpëtoj i veten, ose për ndryshe përgatitu të vdesësh. Nuk e dija se do gjeja vdekjen si shpërblim që të çlirova aty. Kjo gjë nuk është e drejtë. E po fati keq. Nga ta di unë se je ti ai që ishe në shishe. A nuk ishe ti që më nxore nga shishja? E nga ta di unë se ti e pikërisht i njëjti xhint? Apo ndonjë tjetër më i madh që erdhi këtu në momentin e tymit, edhe hëngri të voglin brenda shishes? Çfar? Po, nuk mund të besoj unë krijesave magjike. Edhe, çfar dëshiron ti që të bëj unë? Pa ta mendoj. Ktheu përsëri në shishe, edhe kështu unë e kuptoj se jeni i njëjti xhint. E po, kjo është fare e thjeshtë. Çfar? Jo. Kështu do ta mësosh që të jesh i drejtë. Mosik, të lutem, mosik. Më nxirr jashtë të betohem se nuk do të bëj keq. E si mund t'ju besoj unë tani? Isha thjesht duke ju vënë në provë për të parë nëse jeni mjaft i denjë për shpëblimin e vërtet. Se po t'isha i keq, do të t'kisha vrarë. Nuk do jo të gjoja për t'u kthyer përsëri vogël. Mendoj. E po, kjo është e vërtet. Nuk do ju vras. Të lutem më lironi. E po mirë. Oh, liri. Më në fund, faleminderit. Gëzoje lirin tënde. Prit, nuk e do shpërblimin që meriton? O, oh, jo, rafsh. Thjesht ju vura në prov, mere këtë, të lutem. Mere pra. E çfarë është kjo? Nëse ju fërkoni një metal me pjesën e argjend të kësaj përhure, metali kthehet në argjend. Dhe nëse fërkoni ndonjë plak me pjesën e kuqe, plaka do të shërohet. Merreni pra. Përdorini me zjuarësi, djalosh. Ku ka shkuar ky djal? Duhet të shkoj ta kërkoj. Baba, shiko çfarë gjeta. Sam! Birim, u shqetësova shumë. Të gjitha shqetësimet morën fund. Shkojmë në shtëpi dhe ta tregoj. Në shtëpi? Po duhet të punojmë, bir. Shko ti nëse je i lodhur. Babi, unë nuk e di rrugën për në shtëpi. Ja me mua. Kam shumë gjëra për t'i treguar ty dhe Frenku, të lutem. A është do që në regull? Thjesht ja me mua dhe do t'i tregoj gjithçka. A, e po mirë pra, nga dalë Sem, po vi. Dhe kështu, në darkë, Sem i tregoj të atit dhe Frenkut për gjithçka. A du t'a provojmë? Për mua është humbje kohë. Do të fshi një thik. Funksionoi, funksionoi! Shqetësimet tona morën fund. Çfarë mund të fërkoj tjetër? Këtë pjatën? Gotën? I brigun? Sa para mendoni se mund të fitojmë nga këto? Le ta provojmë. Dhe të dy shokët shkuan argjendari që të shisin objektet argjenta. Më duhet të them se ky është një argjend me shumë vlerë. Merrini këto. Po! Ej, Ani, treka është gati. Supa jote preferuar Sem. Baba, s'kemi pse ham buke sup gjithë kohës. Do kemi mundësi të blejmë mjaft gjëra të mira me këto para. Se dia se para e mund të blinte kaq ushqime të mira. Qa gjithon, supa jote shumë e shishme.
Faleminderit, Frank. Por jam i shqetsuar për Semin. Mos u shqetso, Xhaxha. Është thjesht i emocionuar. Shpresoj të zërmën shpejt. Por që nga jo dit, Semi u bë gjithnjë e më i vrasht, krenar dhe mendjemadh. Pa të shojmë çfarë gjërash mund të kthejnë argjend sot. Hey, Sem! Të solla librat e mi, le të mësojmë së bashku. Tani që mund të kthesh në shkollë, duhet të dish se çfarë kemi bërë. Sem! Fol pra! Duhet të kthesh në shkollë. Unë të kthehem në shkollë. A pse? Çfarë do të thuash me pse? Ti dëshiron ende të bëhesh doktor? Apo jo? E po, kjo ishte thjesht për të bërë para. Tani që unë kam polhurën time magjike, mund t'i kem të gjitha parat që dua. Pra, pse duhet të studioj? Po sikur doje të ndihmoj njerëzit. Në këtë anë unë mund të bëj para. Dërsa, nga ana tjetër e polhurës, shërimin magjik. Ato që ta kthej këtë në argjend. Sem! Eja, të gjithë po të presin. Eja, të luajmë. Jo, nuk dua të luaj. Frank, do më ndihmosh të numërojmë monedhat? Do të jetë qef. Sem! Që kur gjeta atë pëlhur, ke ndryshuar. Dërsa ti që kur kam pëlhurën, je bërë shumë xheloz. Çfarë? Tani largohu, edhe më lërë ti numëroj i qetë. Ti e një djali mirë, Frank. Papi, pse do pa tjetër të shkosh në punti? Ne kemi para mjaftueshëm tani. Po nëse unë nuk shkoj në punë, me çfarë të merrem gjithë ditën? Rri me mua. Unë mërzita. Pse? Ku i ke gjithë shokët e tu? Kuptoj e birë, puna të shpërblen vërtet. Frank! O, Frank! Shiko çfarë gjeta! A do të luajmë? Ti nuk do të shkosh në shkollë, dërsa unë po! Tani Semi e humbi Frankun. Tashmë paratë shumëta nuk mund t'ja largonin vetmin Semit. Semi nuk mund të blinte buzqeshin, argëtimin apo gëzimin. Pafshim, Frank! Pafshim! O, Frank, dëshiron të luajmë. Unë kam detyra. Do i bëjmë ato bashk. Pse? Nuk ke monedha për të numëruar ti? Semi e kuptoj tashmë mësimin. A i mësoj që parat nuk kishin gjithçka. Kishte gjërat të tira më të rëndësishme në jetë. Birë! Baba, unë po kthehem sërish në shkollë. Mos u shqetëso, baba. Mora aq para sa më duhen për të bërë pagesën e shkollës. Të lutem, mbaje ti pëlhurën, baba. Ti kishe të drejtë. Puna është problemi më i drejtë. Unë e kuptova tani këtë gjë, baba. Birim, sa krenar më bëre. Frank! O, Frank! Më falë shumë, Frank. Unë të kërkoj falje. E ti që jam treguar i vrasht edhe i padobishëm. Po! Tilu bërë, Sem, i pasjellshëm edhe i padobishëm. Po është më kënaqësi nëse luaj me ty e aq më tepër nëse studioj me ty. Të vrapojmë pazojshme e të ha me babin. Janë më bukur se sa ti kthejmë gjërat në argjend e të numëroj monedha. A do të më falësh? Vetëm nëse arrin në shkollë para meje. Po kjo nuk është e drejtë. Heja pra, trajnerin ka dalt. Dhe kështu Franku dhe Semi u bën shok sërish.